Dina. O Klevis, po ti vlla, e la në bythën apo e fshin mbasi ke vajtë në banjë? Jo, unë sa e që vete e laj bythën, ba. Vetëm e lan, gjithmonë e lan. E laj bythën. Po Me cilën dorë e lan? Me dorën e bythës. Po për fshirë, e fshin apo? Mua vete bythe, u fshi bytha. Po e si çfarë bën Qysh ajo? e direkt e lan ti? Ka vajt shirje bythës 5000 lek, qa 5000 lek? O djali, vete 10500 lek. Ore Klevis, qa mendon kur los me këtë esën gjatë gjithë kohës që vi në live? Mendoj ta kisha në afër të shtria një kabllin. Na, asha 18, më falni E për. po po s'vi kjo nuk më marrin por. Po fol Një re sekond. mirë tire, fol mirë tire. Në Dakor, ëndra Po të kjo s'di të qiroj kallamarin, o vlla, o profesor, mirë, nuk di nuk të di qiroj ku për mua. Një sekond, o Klevis. E vlla. Po mirë, seriozisht, mbasi e mbyll live-in, mbasi ke lozur me esën, të vete mendja ndonjëherë te esa. Po bisha ka unë të më live e di. Bëj shaka, po tani ti e the, po një shaka është një vërtet që e thua me lezet, e kupton? Nëse po shef. Po mirë, o tani edhe Esa ka thënë këtu për shembull, më pëlqen Sili 69, që vetë e ka thënë. Qa i të Mirë, o, folë, themi, re? Resha, le t'i pëlqesh, Po leni nuk e di. ato qa bë, qa ma shumë ç'pun ke Ti e ti, ç'pun nga ti e thonë ato xhelozi gjëra me po gjëra që të Si qi. s'pun kemi, po jemi në TV, tu jemi Po po televizor. flet ty, po ke me esën ti. Nuk është e di Ore, që i vetëm ti dhe unë, Klevis, Esa. ore. Jemi në Ore, publik Klevis, këtu. një sekondë tash. Fare, ke. Tani, Ato janë pyetje. çështja është këtu Klevis. Ha. Dhe ti thua, po ta kishe afër, do doje që të kaloje një natë me esën. Po ajo pjesa që esa thot, unë për vete time thot, do doja ta kaloja me Klevisin. Nuk e shikon si refuzim. Po çfarë refuzimi është ne, o vlla? Gjë më. E te kush e jo, ti një që çka me. La refuzimi është. Profesor, gjoni një sekondë vlla. Po, ai Kjo sa- që kur çfarë vajti që refuzimi, erdhi thotë? tani Ai- herën e ai- fundit erdhi me pushime ai sa lypi, vajza, o, në ai. 4-5 ditë. Sa vajti në Ku erdhi me Fier? pushim? Ngri Po vajti dorën në në ysht ajo, prefekt. tek ato plakat e fierit, o prandaj vajti në fier. Ore sa vajti në Fier goca ngri goditje na këndi. O budall, fol mirë tire, ignorant, se në Fier kam shtëpinë, o gomar. Fol er Unë mirë, e dim që ignorant. se qa do të thotë, edhe unë shtëpinë Vlorë kam, qa? Po mirë, edhe qa pastaj? Po qa? Ignorant, Unë po di që që na kam këndi. Fier, o vlla. Ore Klevis, tani Ai ajo- ignorant. Fieri i ke në Tiranë, edhe atje goditje na këndi. Ore Klevis, E të lere qa bëra unë puna ime, jeta ime, ç'pun keti o vlla, shikoj Po mirë, mirë, e di, Shiko e di, flackën më tha tënde, babi a mua, do e di. Terezit të kështu ti një do të sekond mo Jesa. Jo, mo, po të shikoj sekond, flackën e skaroni. vet ky, me qenë se e përdor si shprehje, ti Oj, shiko la Esa, flackën tënde, okay? Mara, Esa, djali është xhelos. Ule tjetër xhelos, ç'pun kam unë me këto, shikon ëndra me sy hapur ky. Po Po mirë, qa një xhelozi jam sekond. unë? Për këtë do jem xheloz unë, o profesor? Për Esën. Po për ta Po flak. jo, ne bëjmë shaka këtu për lehtë. Pa beto, Ta xhelozi E, e, ika unë ju përshëndes, vazhdoni vetë ju se tani. Ku do vesh ti? Po, i gore se ju fillua tani, lëreni tani këtë temë. Patriote të Klevis, më çka ke ti me esën, se s'po kuptoj. Klevis, Pa, gjë, beto ti që nuk je fare xheloz për Esën. Pesa është xheloz për mua. Na re, na. E, na xheloz. Po ta bëjmë gjik drame e vlla qa. Je po seriozisht që ke xheloz për Esën në qafir. Unë është ku kam unë, Po, është Na xhelozie. Po Jesa, Po, ti kur e di që ky është xheloz për ty dhe ka ndjenja për ty. po. Ndërkohë që ti e ke Pa ka refuzuar. ka që lumë me ata që se din nga ajo. Pse qëndron me Klevisin në live? Nuk e kupton që ti këti ja shton më tepër atë dëshirën, ndjesinë e orën. Djali tani. Filloi gola gola Leksione. gola, çka filloi me Po tani, moj, gjej sekond se ti je në rregull. Vërtet moj. Ti los ditën, po në darkë ai vjen edhe los me ne dhe nuk është mirë. E kupton ti tani ku qëndron problemi apo jo? Ju keni hallin tuaj tani se nuk luan mirë me ju. Do t'i thonë se i Moj na nuk është në Terezi djali. Po se i na do profesor ai esa po thotë, thotë çfarë thua sa. Është Por e nuk di të çfarë thoshte ai, po ngatërroj. Po e di çfarë Klevis, profesor, e di çfarë, e di çfarë thotë Po kjo. është tulle babale si thashë, nuk është CCS sore, se po rritë po e shikon. Po s'ka më kështu se po. Ika, ika, E, unë thash, valla. I zotë. Po më rriti, rriti. Ah, Po zëma, ri, ri, mos e vri mendjen. Shife, o zemra. Ri ta është si Se po zemra rriti thot. Zemra rriere, shikoni jo? Bo, bo, Di se kam fajin flasim unë, unë e kam çokoladë. Nuk e di e çuna, nuk flas dot. Zbulon balkonin ti e kam fajin unë. Mirë, ku i ke të zbuluar amo i uruar? Unë e pata mbuluar, tha ku? Po ja, më nuk duket ballkoni Po ku sovjetik. duket o biri, nuk është ballkoni vetëm një kështu, një vizë e vogël. Mirë të aty lart. keqen, mirë të keqen. E zot na rujt Po ti Klevis, kur shikon Esën, ça i shikon më shumë? Ballkoni, e thaj, Po, ballkoni. Daj, për fiksim, për, për, për fiksim, për hapje dere, them ti e kafshoj një cicën fort. Ta njëra. Po mirë, o po ti Klevis, sikur tesha të parë ka. femra, po kap në një aty o Klevis, mos u merr me mua, mos e ndërrosh shumë kështu. Një sekondë, o Shikosh në Klevis, lart. tesha, Po, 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 tesha po, kas. Kap në një aty dhe kaq, O më na lot Klevis, trurin te- shumë. tesha kas. Sikur presupozoj me gjithmonë. E Ja, marrim di me me presupozim. dhe të, të them. Ore vlla, vjen Esa një ditë të bukur në Vlorë, të takoheni ju të dy. Po Hani çfarë një do darkë, bëjmë thjesht do pim një kafe dhe kaq. po E, prito. Takojni, takojni ju të dy për shembull, e kupton, aty jam edhe unë. Ika, ju përshëndet. Dale, moj, dale, ika, thotë. Hajde këtu, moj, çoj lajmi se këtu. More, çoj lajmi se Çka ka këtu. djali? Djali është Edhe shikesën këtu. Djali. Djali hapi dasmë, po çka ka djali? Djali ka për shpenzime. Hë? Ore nuk janë për fantazi, janë për lojë, unë Pritë. shoku. Jo, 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 s'është për fantazi. kjo. Po ju filluan fantazit, jo po takojnë, jo po kështu, jo po Moj kështu. dale, çfarë, moj ëndra dale, janë, esa- Po, bre. po, ti çfarë për fantazi? Pa, është si kjo? ndrove të Po mos. flasim sikur. U takove ti me Klevisin dhe unë po pyes Klevisin. Si E ndrove kupton, të nuk po faqen pyes kështu, ty. si më edhe këtej. Klevis. Mm. Po profesor. Ha, ha bale. Si ndrove ekranin edhe. U ndërrua na që lëvizi Rua Esa. e. U ndërrua ekranin, na shëlvizi Esa e ngri tek thesa, e kupton? Ne hangre ti tek thesa. po. Deri në live. Që shaka është bërë. Çka ka Ore, iku djali? dhe një prap në live. Djali është në rregull valla, është shtun sot është. Atëre, Ka plas Esa, prit pak të lutem. O Klevis, Po më duhet ti. Dasma, dasma, çfarë do? prit më, prit Çfarë më bëni? ikësh. Do me dasëm. Do iki, ç'të të bëj unë? Vetëm do ham do pim. Leviso. Po vetë. Mos u pa Levis. rregull. Nuk del Po, Levis. rregull. Ha. Atëre, presupozojmë se erdhi Esa dhe të takoi një ditë në Vlorë valla. Po. Ulet për të ngrënë një drekë ose një darkë. Po Pita Esa dhe një kush shishe është vlla? verë. Dale dale, kush është Esa? Prit ore. Ore po thoj edhe këtë kush është Esa vlla? Ore, kjo vajza këtu shikon. Esa më valla, Po, kush është? po kush është vlla? Esa është. Ore, një vajzë që ti e ke fiksim në TikTok. Kush është? Pyete, pyete sa sa shkollë ke bër, pyete çik. Po se mos ke bërë ti. Ja vive ka shkollë ka bërë. Unë s'kam bërë, unë e them vlla. Unë e them Këtu më djali. kthe, këtu më kthe përgjigje e mua. re. Unë them valla, s'po them, s'po gën s'kam gënjë njeri. Unë them, Po, tek do klasi vleshta- kam shtyr. O zot na Po, rujt. Po është klasa. Te klasi kam rrugë. Çka ka, çka do të thotë kjo? Këtu më dëgjoj, këtu më dëgjoj mua. Që lajka, grupi lajka, lajka. Pasi Ha. keni ngrënë darkën, vini në hotel bashkë dhe flini një natë të dy. O, hajde, hajde, po e po ja do Po, të I peti vlla. Po ça hoteli thua ti unë them anës detit do këlsa samita ti thua. O si lën, o i do. Po mirë, pse ikën ajo? Po ikën se ngriti frenat e dorës prandaj. Se iku po djali. Le moj e dhinë. Se iku po profesori. E Po, zoti djali. i madh. Po kjo çka ka kjo, sikur ka frikë nga Klevisi kjo. Po valla, o Po çuna. ç'a frikë? Më dëgjoni pak me vëmendje. Të them gjë shumë serioze, kam seriozisht. Në parë kur jam Klevisi, se kam bërë Klevisi se do rri të flasi prapë. Jo, jo, të dëgjoj, pse e bërë mute babale të dëgjoj vlla. Okej, më dëgjoj. Në parë kur erdhi Klevisi edhe po thoshte, po ç'a bëhet në mëngjes lajën e dhomës? A, po, vetyra e parë, e po më më hero. Po që jam motrën tash. Ka filluar të gomarit lajën e dhomës. O, va, miku truri po them, po kokë. Çfarë edhe një herë? Ore po tha veta, lava dhëmët, s'lava fytyrën, tha vetë goca. U çova një herë tha, lava dhëmët që të pija kafen. Tha vetë për zotin o vlla, kush ishte para dite? Tha Po, vetë, mirë, në rregull. sa, sa shumë o vlla. Por po, vetë pa vetë. Po dhe kështu e çuna. Pse ka gjë? Po pse iku ajo një se mora vesh. Nuk e di edhe po se sa më merr tërë. Se bim e shaka, e sa është vajzë e mirë, po bim e shaka, bim shohët. Me shumë ti më blloku. Po mirë, e dim që bëjmë show, e dim e që bëjmë shakare. Shaka, shaka bëjmë. As kam gjë, as ka gjë. Tani që shoh duhet u për publikun se njerëzit nuk kanë ardhur për të qarë. Duan të qeshin. Po dhe, o silent. Të gjithë janë të stresuar. Ore Klevis, po seriozisht ja ke kërkuar Esës se s'ta ka dhënë? Jo, për kokë plakë, se jo, valla, se kam kërkuar për zotin. A, po prandaj që jam Ne unë mërzit. se kam bërë ndonjëherë muhabet ashtu, as se kam shkuar ndonjëherë ashtu fare. Po ke folur në privati me atë? Ore, s'kam bërë muhabet ashtu, fillove ti tani odhe na mua ti e djali. Se ke lypur ti prandaj është mërzit, gjë shokun. Po si kam thënë gjë, po se ta lyp, unë kam mundën time valla. Ore po prandaj është mërzitur ajo. sot. Ore prandaj është mërzitur. ajo. Po s'më Ore, Dënime, lus me dënime, lus me dënime, po prisni valla. ore prandaj është mërzitur, o vlla, prandaj nuk rri mirë me ty, prandaj acarohet shpejt. Ore, profesor, do rish mirë, s'do më fusën sherr me mondën këtu, rrit me ato. Ti e di. po. Prandaj tha kam ashtu Klevisin privat, po tha ndaj që të të nxë atë, të nxë atë, të nxë atë. Qa the ore? Ishte shkruajt në privat, i tha ndaj atë, të nxë atë, të nxë atë. Jo, për sy të ballit, jo. Po thaje. S'ka shanse. Pa, pastaj atë gjë se ka thënë një gjë tjetër ai Klevis që ta dish ti. Ne s'po gasmosim E qenë se, se unë doja ta ta thoja kur ishte Ora, ajo. as e kam prandaj tash- gacmuar, as më ka gacmuar. Këtu në live bëjmë shaka. E po e di. E di çfarë ka thënë ajo për ty. La gallata. Po, po, po. La natyrshëm, e kupton? Ore, a e di çfarë ka thënë për Do ty, të ore? qeshi, vlla. O Klevis, A, Ta kjo them ka jetën troçu, e se vet, nuk- unë kam jetën time, kupton? o Klevis, e do ta them troç apo ti bie kështu me spond? Ku të gjë unë folë, vlla, ti e që po flet. Atëre, ajo ka thënë që Klevisi as të qi as të lëshon. Është e vërtetë edhe këtë tha po. Thua ti, shpik ti, Po mira, ja e fusim tani, pse po ikën nga live-ja? mendon ti. Dhe po ikën nga live-i s'po rri Unë si live. kam të gjë, vlla, si kam bërë asnjëherë të lloj muhabetesh. Ore, ka Si thënë kam të është gjë, unë, vërtet, vlla. duket ka Sa thënë se kam nuk bërë ma ndonjëherë të lloj kërkon. muhabetesh asaj. Gacu. Ne çfarë bëjmë këtu, bëjmë ballat unë live. Në rregull të mbaroj, e, të mbaroj, të mbaroj e, loja, ja çojmë live-in prapë edhe do t'ja do ta pyeson syrin ta çka ka thënë. Po kush e lojë po deshe blek, çfarë lojë po pret? Jo, të mbaroj loja, s'ka gjë. Kam blek karrige sot në çon. Kam blek karrige pune po. Po normale që e ka thënë, se mos ta kishte thënë nuk ja thosha unë çuna. E ka thënë. Kush e ka thënë? Po Esa, o, për ty. o. Po le tani profesor to, mua s'mi fut dot mua këto ti. Po. Nuk janë ai tjetri to skema, jo mua. Okej, në rregull, ja t'ja çojmë live-in Esës. Po çoje, Është. po çoje. Do të shkoj intrigi kota. Jo, re, jo, çaj intriga. Ku është Esa e çuna e ka mbyllur live-in, a është në live, a ku është? Me ke është futur kjo? Hallva nga e një. Unë bëj shaka, dhe bëj shaka me mua, unë bëj shaka këtu në live ose. Unë kam unë me Mirë, mirë, ço, ço bëj dënimin, ço. ka jetën e vet. Bëj dënimin, ha bëj dënimin vajte. Ço bëj dënimin. Çfarë dënimi? e? Unë bëj dënimin, ore. E, që do aty me. A do bëj dënimin se unë me lojë në shok. Jo, s'u marr Përshëndetje, asgjë. si jeni? Po tani gzim, si kalove? Ta bani, si kalon? Mira, ja po presim bab, atë Levisit bëj dënimin, ose se bën. Po gjatë që gzim, një një këta vlla, për zotin. Gënje. Një një këta vlla. Ku je brother? Ore, do bësh dënimin o Levis apo? Gjesi. O, pa, pa, lea, bla, qa bani, si të bësh? Ju çfarë bën si? Mos di dhe na qikë. Hajde më është jemi. Ti çfarë gzim, çfarë mendimi ke? Se tani ne do të pyesim ty se ti i njeh këto personazhet e TikTokut. Po të bëj. Ja, bla, fol. Në qoftë se një femër që rri me Klevisin, se s'do të flas me emra. Po, E kupton se s'dua të përzjej ty. jo, jo. Në qoftë se një femër që rri me Klevisin non stop në live, arrin në një pikë që thotë, ky as të ze, as të lëshon. Ti i mos e gënjen ti, i, i ka fara. O gjatë gzim, respekte për ty vlla. Ore ku vete, hajde. Po lere tani më la bëj kështu vlla. Lere ajo ka punë të veta. Si ka si gjerdhi xhaxhi. Bëj tani shaka këtu se do. Si gjeri Puna. gjatë. Ç'pun kam unë me atë, ja ka jetën e vet, në jetë private jetën e vet vlla. Unë ndo akord, unë po flas për një temë, nuk po flas me Po se për jo fare atë. na, po no vlla, nuk e jo fare na. Ore po bëjmë diskutim për një temë të Ky, caktuar. ky e ka llafin mas ajo pret që ta kap, ço vlla, po tash muhabeti është që varet ca ca objektivi ka Klevisi, vlla, s'ka të objektiv sa ti bëjmë Klevisit. Po, nuk ka këtë O, qa gjikzim, po lere vlla se do na futin shefi profesori me mundën që kam këtu vlla, do... Po, Po lere vlla. Po, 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 qa bele. Po, pa, pa na e them dhe unë, është objektivi ajo, vlla. Na bëre çik follow çuna, se prandaj hy këtu, na bëre çik follow. Bëni çik follow Xhaxhi Gzimi çuna dhe goca, bëni çik follow Bëni çik follow Xhaxhi Gzimi, Gzimi ka një Hapi lojë me ndeshjen një datë 30 kush të vit më ndihmoj rrofshi, se pretendoj që ta bëj më të madhe në të babalës. Pas ke goxha pretendime, Xhaxhi Gzim. E, mirë, mirë. Bravo Xhaxhi Gzimi, bravo. Pasion ai mori, ai doci, doci. Ai, gjithë atë organizim që bëri pikë.